Sot jam këtu në një bisedë me ju, së pari dhe para së gjithash për vendimin absolutisht të dëmshëm për Shqipërinë dhe shqiptarët që Edi Rama po merr për legalizimin e kanabisit. Ky vendim është vendim për legalizimin e krimit, drogës, vrasjeve, drogimin e trive dhe popullatës, rënimin e shëndetit fizik dhe mendor, si dhe të identitetit të shqiptarve, reputacionit të tyre. Unë në formimin tim si mjek, por dhe si politikan, kam lexuar gjërësisht për kanabisin, jam plotësisht i vetëdijshëm se vaj i kësaj bime apo nën produkte të tjera përdoren për lehtësimin e disa rrethanave, ankthit, dhimbjeve dhe rrethanave të tjera. Në këtë kontekst të dhëna nga mjeku nuk kam në një kundërshti. Por studimet të gjëra të universiteteve më prestigjioze të botës dhe të fundit kanë faktuar se kanabisi krijon probleme serioze, strukturore dhe në procese të trurit. Kanë faktuar se shumë fishon çfaqjen e forma e psikozave më të rënda.